Që e nanë veç pak, për të veç pak se më të këshyrë një video. Që ka the nanë, a e din këto momente, në koha që ka ndodhë me ty, me të thirë nana jote, e ti mos mi u përgjigjë, si i ri po të thamë, e ti që ki fmi vetë, hala se ke kuptu, me ty s'kem që ka folëm ma. Në ka kalëzu Rasulullah a.s. një hadith që është jash zakonisht interesant. Ka thonë Muhammedi a.s. prej bive të Izraelit, prej bjemve të Jakub a.s. pasarësve ti, u ka një njeri i cili u ka një njohur për adhurim, do më thonë adhurus shumë i madh i Allahut Azugjel, edhe e ka maru një dhomë, po thojnë ata shpe loqi, pe dheo, pak me një ven, pak ma të ngritur, nalt, edhe ven i vogël, e nda e ka adhuru Allahun Azugjel, është falë shumë, ka gjëru shumë, adhurus i njohën e Allahut Azugjel, sa që njerëzit e kanë këshyrë me shikim të veçantë, më thonë, kjo është o njohë se adhurus shumë i madhë. E nana atina u shku një ditë të kjo dhoma ati, edhe e ka thirë, ka një ven ma të ngritun, por atë kjo ka thirë, je Gjurejgj, emri tina, o Gjurejgj, edhe haj, të falë, jo të i gra vedo, të falë, edhe ka thënë, Rabbi, nana jam, salah jami, namaz jam, nana apo salah, kanë me përzgjedh, edhe ka vazhdu më salah, ka vazhdu më falë, besi di o musliman, në qofë se jetu falë na file, vullnetarë, do më tanë, atër e të thirë nana, së të mos kure shë që është qështja urgjente, atër e ndërpret edhe i përgjigjesh nanës për shkak se më nësh me vazhdu manin, edhe pse të na nuk ka nevojë me përgjigj, kërkojnë se na në 2 minuta krymi krejt. Ky ka thënë nana apo salah, edhe ka vazhdu salah, e ka shku nana tina, e ka ardhë nesrit, ka pas nevojë për ta, e ka thirë o Gjurejgj, e ky apet të falë, ka thënë Rabbi, nana apo salah, edhe ka vazhdu më falë, e ka ardhë 3 ditë nana tina, edhe ka thirë o Gjurejgj, edhe ka qitë dorën të i rujt diellin, mos me ran fytyrë, do më thanë me vështërsi. E kë ka thënë Rabbi, nana jam salah, qa me bat është, edhe ka vazhdu salah, e nana tina, kër ka pa që s'pi përgjigjet, është lut kunder tina, kunder Gjurejgj, djallë, i përshëtojnë popo të kur, është lut, ka thënë Allahumme, mos jam unësa me vdek, deri sa t'i she ftyrat e grave që shesin derën e tyne me pare. Mos jam unësa me vdek, deri t'i she ftyrat e këtyne grave. Po pse o musliman? Hetim pse o musliman? Se ky refuzoj me pa ftyrën e nanës vet, e nana vet u lut me të kondërtën e sajna. Allahumme mos jam unësa me vdek, deri sa t'i she ftyrat e grave që shesin derën e tyne. E biti Izraelit kanë folë kajtë për ta, të më në adhuru shumë i madhë. Një gabim i vogël që qatë banë, musliman. Një thiri e nanës që qatë banë. E një grua e cila u kanë për qytyne që e ka shqitë në derën e vetë. Ju ka thonë, bebet Izraelit ka thonë, që ka mi jepni? Muë. Mi akuthur unë e kurthën atina. E ka thonë, bebet Izraelit i ki kitë edhe këtë që problem. E këto mos harënë, musliman, së do adhuru si madhë që jeti. Njerëzit dojnë ka njëherë veç me qitë në kurtha, paguin me qitë në kurtha. Ka njerë për hajgare, ka njerë hajde të bëjmë hajgare me ta, të këshirë që shparagon kë muslimani, ka njerë dojnë që ti me ranë kurtha, të më paguin që ti me ranë kurtha, edhe i kanë thonë kësaj gruas, kanë këtë edhe këtë që problemi ki vetëm në mosh me qitë në kurth të zinas, e ka shku kjo gruja të kë, të Gjurejgj. Mirë po nuk ka pas kur farmënsie, kësi ka dhënë kur farmënsie, ama adi që ka ba musliman, është largu për aty edhe ka zatit një qoban, edhe ka ba me ta zina, e kur i ka lind e vladi, kur i ka lind fëmija, ka pretendu që është i Gjurejgj, i tina, adhurusit, e njerëzit jo shkutën e këtë kë, e kanë kapta, kanë qitë pesë dhome, ja kanë prishat far dhome komplet, edhe to e akuzu që ti munafik, ti kështo, në të të vlerësua, ti qa ke ban këtë gjendje kështo, i ky të mos e ditë çka është ndodhur me ta. Dikur i kallësojnë që kështu, fëmija, edhe thot Gjurejgj, thot bimë fëmin, e bin, thot lemni vetëm të marrë vodu, e ti falet 2 rekate, e merë vodu edhe falet,
edhe e prek fëmijën edhe e vetëni. Gjorejq, e vetë këtë fëmijën, direkt fëmijën. Dhe të kush është baba jëtë? Shkallë e lartë e adhurimë, vllazni, me më rikë kënë nuk u kanë rasul. E ka folë fëmija, i posa lindur, vllazni. Ka thënë, baba jam është qobani. Jo kë, qobani. Në atë kohë musliman ju pa thënë njerëzve që ka folë fëmija, u kanë shumë ashtjerë se sa sot me besu sot. Na kur e këna mësu që është flet njeri, do më thënë me pas një gjuhë, mund si rëdham me i pas, në oftën, e pash, me tepërme, që shto mund është me folë. Dhe të është musliman me këta, të e ke pa, telefoni flet të nditën me ty veç a ki vakti. Të më thënë, as ka gjuhë, as ka dham, as ka kurgja, edhe flet me ty, ma mirë se ti e one bile. Të më thënë, kjo të është me besu, kjo nuk është e shtirë që shokan, e shtirë në kodë ma përparme. Ka thënë, kush është babet? Ka thënë, baba jam është kë, qobani. Ka folë, ka thënë, baba jam është qobani. E thonë, bitë e Izraelit i kanë thonë tina këna me të nrejqa petkit, dhomën tane pe jarit, ka thënë, lemna shukan, lemna shukan. Leme që musë nrejq në pe jarit, veç lemna shukan edhe lemna rahat, edhe e ka di që u kanë për doas në anës ti. Kështë që kujdesë musliman, kujdes kur thirë nana, kujdes kur thirë baba, musë si në zhjo këta, edhe ty si babë, si nanë, për thëmë kujdes, musë lutë për evletet tu, momentet fështira për keqë. Allahu Azza wa Jalla na ruajt e na bëj muslimanë të mirë.